Jo vetëm në Shqipëri, pasi Milan Junior Camp kthehet në traditë dhe për Kosovën, pas Prishtinës, edicioni i dytë do të nisë në hënën në Mitrovicë, ndërsa për 5 ditë me radhë 200 fëmijë do të realizojnë ëndrrën e tyre për të veshur ngjyrat e skuadrës më të titulluar në botë. Edicioni i dytë i Milan Junior Camp në Kosovë realizohet edhe një herë falë raportit të shkëlqyer dhe të suksesshëm të kompanisë Taçi Oil International me klubin italian. Kënaqësi e veçantë të përjetosh nisën e një aktiviteti në qendër të cilit janë fëmijët, dhe kur ky aktivitet zhvillohet në Kosovë, kjo ndjesi për mua bëhet akoma më e madhe. Milan Junior Camp nis çel edicionin e tij të dytë dhe ne do të jemi përsëri dëshmitar të angazhimeve tona në projekte të tilla. Ky edicion ka përvojën e vitit shkuar, një përvojë emocionuese duhet të them, ku fëmijë të talentuar zbritën në fushën e blerët me një pasion dhe interes që na befasoi të gjithëve. Ky interes dhe entuziazëm na nxiti këtë vit për të përfshirë akoma më shumë një numër më të madh fëmijësh dhe faktikisht vendosëm që numri i tyre nga 150 të shkonte në 200. Këtë projekt ne duam të arrisim të krijojmë një traditë dhe për ne është një sfidë konstante, pasi mendojmë kur ëndrat e fëmijëve nisin edhe rriten në mendjet e tyre, pikërisht aty fillon mundësia që ata ti realizojnë ato. Dhe Milan Junior Camp ofron pikërisht këtë mundësi. Në Kosovë ka një trashëgimi dhe një traditë përse përket sportit dhe në veçantë futbollit. Ne duam të ecim në më të mirën e kësaj tradite. Ne çmojmë si fat faktin që ky edicion i dytë do të zhvillohet pikërisht në Mitrovicë. Shpresoj që këtë ditë të Milan Junior Camp të jenë ditë të paharrueshme jo vetëm për fëmijët, por edhe për prindërit dhe të gjithë ne. Piano Galliani di Massimo Ambrosini. Sjell këtu përshëndetje të administratorit të deleguar të Milanit Adriano Galliani, të kapitenit Massimo Ambrosini dhe të gjithë skuadrës që ka nisur përgatitjet për sezonin e ri. Jam shumë i lumtur që bashkë me familjen Taçi, pas disa vitesh të suksesshme në Shqipëri, vendosëm të aspostonim këtë projekt në Kosovë, një vend që prodhon talente. Po ashtu jam i lumtur që do të vizitojmë një qytet tjetër si Mitrovica. Kemi patur shumë kërkesa dhe shohim një entuziazëm të madh, dhe kjo na bën më të vendosur për të bërë më të mirën gjatë këtij edicioni të Milan Junior Camp. Ky projekt përfaqëson në mënyrën më të mirë ndërkombëtarizimin e markës Milan, ndërsa vjen në Shqipëri dhe Kosovë, falë për kushtimit dhe bashkëpunimit me Taçi Oil, që është edhe një nga sponsorat më të rëndësishëm të Milan. I pranishëm në prezantimin e edicionit të dytë të Milan Junior Camp Kosova, ka qenë dhe sekretari në Ministrinë e Sporteve Veton Firzi, i cili e ka cilësuar si shumë të rëndësishëm këtë projekt në masivizimin dhe ndërkombëtarizimin e sportit kosovar. Pas analizave të bëra, kemi ardhenim përfundim se edicioni i parë ka qenë edicioni suksesshëm. Kemi pas një masovitet nga ana e fëmijëve, të cilët me entuziazmin e tyre kanë pranu këtë ofertë të themi nga ekipi Milani dhe partnerin Taçi Oil. Pjesë e këti kampi do tjene edhe 6 tajne nga Kosova, po që besoj se do të shujtëzoj në mënyrën më të mirë përvojen eksperiencën e trenerëve nga Milani. Duke nisur nga e hëna, për 5 ditë me radhë, 200 fëmijët pjesëmarrës në edicionin e dytë të Milan Junior Camp në Mitrovicë do të sërviten nga trajnerët e klubit italian, ku do të marrin të gjitha bazat teknike e taktike të skuadrës më të titulluar në botë. 5 fëmijët më të talentuar do t'i bashkohen moshatarëve të tyre në Milan Day.